Familia Paravani dhe Bami nga komuniteti Rom në Korçë prej kohësh kanë kërkuar që të zhvendosen diku tjetër në banesa sociale, por kërkesa e tyre ende nuk është marrë në konsiderat. Mimoza Paravani jeton në lagje numër 10 të qytetit të Korçës, në kushtet vështira ekonomike dhe vetmja e ardhur për jetesën e 4 antarve të kësaj familje, janë bledhja e skrapit. Uj, nuk kemi këtu, vembushim nga parku për të larë, lajmi me kanace, jetojmë në një, jo, edhe qeni nuk jeton dot këtu, në këtë jetë që jetojmë neve. Shteti nuk na ka dhënë dorë as edhe njërë, po bëj 50 vit, nuk ka marrë një shtëpi. Prej sa vite jetoni në këtu? Këtu po bëj 25 vit. 25 vit, pa ujë. Situate ngjashme është edhe për familjen e Gëzim Bamit, i cili përbëhet nga 7 antar. Gjendja ekonomike është edhe më e rënduar, pasi familja nuk ka as energji elektrike apo ujë të pishëm. Un po bëj 19 vit këtu. Na kanë ardhur, kemi dhënë votë, do t'ju heqim, mas na kanë hequr asgjë. Pa ujë, po nuk ju vëmë ujë, as janë të babanushme. Nuk ju vëmë dot ujë, as drita as ujë. Po si do jetojmë ne me si kafshësh? Edhe kafshësh i vënë një dritë se për të ngrënë. Ku nuk e dinjë. Qa i të shkjo një. Unë vata pra shtensin për fëmit, nuk nga vjur dhe ga Tirana, po me qarë dronjë të njës, vetëm të vjedin, këshu dhe të rojtë njëri. Edhe në burgje, pas, ja. Po me se jetoni? Dhe janë gjithë do një dru në palatë, dalë për e kura marë kazme në ropatën, gjithë një buku, erë thatë dhe pa buku, flenë nga një kërë nuk në gjithë fare, s'ka më qarë të bëjë. Ndaj në këto kushte, familjet apelojnë të përfitojnë nga banesa sociale, apo të sigurohet një punë për të përballuar jetesën.